normalisht që është qasti të jetoj emocionalisht fort një surpriz që bashkëshortja juaj e ka propozuar për ju sonte. Dhe të gjitha ato gjëra që ju keni në blokun tuaj. Nuk e dija këtë histori. Unë i kam këtu. A, shumë, wow, po ku i kërë bërë një fërë? Unë këtu kam fotokopje, sepse originalin Laura në asë një mënyrë nuk e lëshonte nga dora e saj. Dhe më erdhi mirë që jeni në një sinkron të plot me atë fundamentalizmin për të ruajtur gjën tuaj më të shtrenjtë të fort, sepse blokun ju e sollët pa më thënë mua, po. Dhe e mbajtët vetë, e lexuat vetë dhe nuk e lëshoni nga dora. Ndërkohë, Laura u tregua pak më bujare, më dha fotokopjet e shënimeve tuaja, që janë të gjitha këtu. Dhe, për të shijuar së bashku, një moment nga njëra prej kujtimeve, këto emocione mi së da, shpirti im, unë vetëm ty të kam. Dhe atëherë unë sklavërojmë 100 fish, dhe si një gladiator vetëm hesht dhe hesht. Pasaj bëjmë Goethe dhe Shakespeare, Majakovsk dhe Kadare, dhe këllthas me forcën e shpirtit, tani duhet të të them atë që duhet të ta kisha thënë prej kohësh. Tani duhet të më dëgjosh ashtu si duhet deri në fund. Se shumë dite shumë neti ndava për gjysë me ty, shumë dite shumë neti jetova dy fish me ty. Shumë dite shumë neti unë heshta për të folur ti, shumë dite shumë neti unë fola për të mos heshtur ti. Bravo. Pas kam shkruar bukur, nuk e dija. Thjesht doja të bëja një parantes. Shënimet janë bërë natën e 20 vjetorit tim. 23 korik? 23 korik, 1988, ka qenë 20 vjetorit.